Čečegini moramo sada tamo. Pa makira da, makira, makira. Makira, ja, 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 makira. Makira su sudi star. Došla na din bom 3-4 dit. Pe, tete zden tonë, thujë goti 5 dit. Tete në niske dorsmja, i qeshin teshat, prantë në vishin vlasni loke, bëgje me bom për hajë, shtunën më filloj ke nota dorsme, dilën vike nusja, tonën dite agrove, që shtu shkoj goti 5 dit. Muzik, po, po, ka pos, muzik, atër, muzik me, kësi, muzik me kamator, me sharkia, me shtelia, me shtuajnë ku muzika, s'ka pos, s'ka muzika si tash. Po ju, për bas, për qëfar të mira këtu, për sënë të mira këtu, për për morën lakmi. A përshë, ato, ato senet të këqia, që a jenë përëndim. Nuk dhëtë me morë, senin e kesh nuk dhëtë me morë. Dhëtë me morë një sen që ka është i mirë. Senit mirë dhëtë me, me përkrohe me morë, që atë mirën me morë, e senet të këqia dhëtë me largu. Në më thonë, në përëndim e dimat e qyshysh, qabonet e... I merë një gruë, i bëtë 2-3.000 lene, i merë tjetërën e... Dhe më thonë që... Më sëmë në kjollë ma të keqë, dhe më thonë që... Keshë, keshë, edhe të ashtit... Rinia jurë... Nuk po legjikujnë farë. Martesa është... është martesa, është e shajtë. Si për moshullë, si për femën. Martesa. Nëse me ndonë me kryu një familjet në dërshme, martesa është e shajtë. Po nëse do në më shku, pëllo, një vita, dy tash më përshep, po bashkjetuin, 3-4 vjet, 5-6 vjet, bashkjetën, mas 4-5 vjet, atje, las më pilqen, hajtec. Së shka nështë. Nëse nuk jem kontrë përsham që shihen, asë ja, mo, ndohëm janë shumë e keqë. Pe merë fëminë në qovë, fëminja jetë viktim i prindit, i prindit edhe i nonës e i babes, jetë viktim që i fmi. I prindit në shtatë, më stonë, prindit që. Të keqes nuk do të një morë lakmi. Të keqes do të me largu, e që është e mirë. Përëndim do të një morë, do të një morë, për shambë, lakmi që punojnë, punojnë e zhvillojnë shtetin e vetë. Një morë lakmi ato që o mirë, e që është keqes do të një morë. Keqes do të një morë. Valla, që që pëtë thëmë, më thotë vërtetën, femnat pa kanë deviju për rrugë. Qure, tradita tuna nuk e bojnë, nuk e lejujnë, më prejkë përshamë morala në shërës. Nuk e lejujnë, se s'na bojnë, feja ju nuk në bojnë. Jemi popull i poqë. Jemi popull liri dashtë. Nuk jemi popull... Një popull fanatik, një popull me urejt dikon tjetër. Edhe rininë e kemë, rininë fantastike kemë, po të martesa dhëtë më poshë.